Gjendet dhëmbi 1.8 milion vjeçar. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Arkeologët në Gjeorgji thonë se kanë gjetur një dhëmb që mendohet të jetë nga një paraardhës I hershëm I njerëzit që ka jetuar rreth 1.8 milion vjet më parë. Dhëmbi u zbulua në një zonë në jug të vendit, rreth 20 kilometra nga rajoni ku u gjet një kafkë njeriu 1.8 milion vjeçare në vitin 2013. Arkeologët, të cilët janë pjesë e ekspeditës në Orozmani të Gjeorgjisë, po prisnin për një kohë të gjatë një zbulim të këtij lloji. Gjorgji Bidzinashvili, I cili drejton ekspeditën arkeologjike në Orozmani, thotë se ky është një zbulim historik. Kjo është një shenjë se 20 kilometra nga Dmanisi, zona ku janë gjetur mbetje të paraardhësit më të vjetër të njeriut, ekziston një vend tjetër me gjurmët e kolonizatorëve më të vjetër euroaziatik, thotë ai. Ekspertët besojnë se zbulimi është një faktor I rëndësishëm në përpjekjet për të kuptuar migrimin paranjerëzor jashtë kontinentit të Afrikës. Fshati Orozmani, ku arkeologët bën zbulimin, ndodhet rreth 100 kilometra në jugperëndim të kryeqytetit të Gjeorgjisë, Tbilisi. Ekspertët besojnë se fosilet e kafshëve të zhdukura dhe veglat primitive prej guri janë një tregues I pranisë së paraardhësve të njerëzit. Zbulimet e para të mbetjeve të këtij lloji në Orozmani u bën në vitet 1960. Gërmimet arkeologjike nisën në vitin 2019, duke rezultuar në zbulimin e gjurmëve të një vendbanimi paleolit. Ekspertët thonë se mes gjetjeve janë dhëmbë të maceve, mbetje të ujqerve, hienave dhe antilopave. Kjo zonë është e rëndësishme, duke patur parasysh afërsin me zonën tjetër prahistorike me famë botërore në Dmanisi, ku janë gjetur mbetjet më të hershme të species së njeriut jashtë Afrikës. Kafkat fosile të zbuluara në Dmanisi janë të specieve që kanë jetuar në atë zonë 1.8 milion vjet më parë, raporton VOA. Në Orozmani do të vazhdojnë gërmimet arkeologjike. Shkencëtarët shpresojnë se do të zbulojnë fosile të kafkave të lashta njerëzore, të cilat mund të ofrojnë më shumë informacion mbi jetën e specieve më të lashta të njeriut jashtë kontinentit të Afrikës.